Po, dhe shta mund dalu se e përmend në kryeministrin Kurti, nëse zgaboj dikon prej policisë Republikës Kosovës, është edhe një informacion ku në, nëse zgaboj vitin 2004, në 17 apo 19 janar, si pas tyre, kryeministri Kurti është zonë në vetur me dy agentë të BIA-s. Është një qarkullon një informacioni, jo qarkullon një informacion. Këtë informacion e ka përmend Kuvend Kosovës, deputeti i PDK-s, Kamishi. Bekim Agjiu, po? Bekim Agjiu e ka përmend dhe ma mërmenja që është shumë serioze, edhe kryeministri Kurti duhet me pas një sharim për këtë punë. Po, në e që mëndon një për këtë gjë? Shdi, nuk e besoj se në kohën PDK e ka fabriku shumë shpifi, insinuata. Pak të ndodh me dalë, me thonë që fabrike. Edhe kështu që, do më thonë, për mu shumica janë të, do më thonë... Po për amnestimin që i ka po kriministit Kurti, Vojislav Koshtonica, Prezidenti Republikës Serbisë, që a mëndon? Ka qenë detyrum, ja po. Ka qenë detyrum me bo, po ndëgja. Nuk, une, do më thonë, i di plot budolaki që i banë qeverisje Albin Kurti, po unë nuk dyshoj në patriotizmin e tij. Po pse ka qenë obligum Vojislav Koshtonica? Unë? Pse ka qenë obligum? Ka qenë në trusninë e ndërkombëtarëve, ka qenë në trusninë e Amerikës, me censurojë ka kallëzu që ish ka bo, ka kërku që me nxjerr Albin Kurtin pi burgu, plot aktivistë tjerë, do më thonë, ka qenë një presion ndërkombëtar që ish kanë qenë jo vetë ato, edhe tjerë. Unë kam pas një takim me njerë pas luftës me Bob Dole. Bob Dole, po? Bob Dole ka udhëheqë një komision për të zhdukurit në kohë luftë, ashtu më duke ka qenë. Edhe më kujtohet atëherë unë kam bërë Dole të kërkesë për Flora Bruvinën, kam bërë për Ukshin Hotin, edhe Zipër ka një kam bërë kërkesë që të i interesohet në mënyrë të posaçme. Edhe? Edhe ka premtu se do të interesohet. Tash sigurisht ka pas kanale për mes të cilave është interesu mi. Por si pas juve... Unë e kam një letër të Bob Dole që më ka këthy letër me shkrim dhe ku fleta i thosë se do të interesomi, do të kemë parasysht. Po fatër, ju me që keni punu dhe me thonë keni qenë oficer në Shërbimin Informativ Kosovës, si pas juve kur lirëhet, si pas juve që i dinit, dhe me thonë e keni ditë rëthonat asë e ku e të UDB-s apo të shtetit Sërbis, kur lirohet një bërgosër politikë? Valët për rëthonave. Për shamull? Për shamull, ta është ne përflasim për rëthona. Për rëthona që përmenin e gjithë të presionit, të bombardimeve, ta është valët për rëthonave, do të përdo një mendim të... Për shamull, këtë juve, kur është lirohet një bërgosër politikë? Ko sa ka qenë regjimi këto? Sa ka qenë para luftës, është varsisht për qëfar i ke qenë i denum. Edhe a ke qenë për vrasë, a ke qenë për... I burgosën politikë, thash. Edhe i burgosën politikë, varsisht se si e sjellë në burg. Se si e sjellë në burg, edhe kjo ka qenë. Pa është me pa tjetër, dhe me thonë që dush me konë bashkëpunëtorit juve? Në varët. Sepse shë... Po jo, ka ndohë shumë informacione në e që po du me shtjellu që të punë. Si të mos në emisionin tem, dhe me thonë Fatmir Shehudi ka shfaqur edhe një material kompromitues të kryeministrit Kurti, edhe është mirë me diskutu. Nëse e ke po emisionin, fatet. Tani, varët ku e ka marrë informacionin. E para, e dyta, një informacioni ati nivelli, do thot nuk publikot